Enkeleda Libeaj vazhdoi takimin me kandidatët për kryetar bashkisë në zgjedhjet e 14 majit dhe aktualisht ka nisur takimin e kryesisë pas diskutimeve të mbajtura gjatë ditës me kolegjin e kryetarëve. Gazetarja Mola Luku po ndjek zhvillimet dhe do të na përcjell më shumë informacion. Mola, përshëndetje. Përshëndetje Verest, atëherë Enkeleda Libeaj, kryetari komanduar i Partisë Demokratike vijon me mbledhjet maraton lidhur me listën e kandidatëve që ai do të nxjerrë në zgjedhjet vendore të 14 majit. Mësohet se gjatë mbledhjes së kolegjit të kryetarëve, kryetarët e degëve janë shprehur pro kandidatëve në të 61 bashkitë të vendit, ndërkohë që kanë thënë kundër që të dalë që Partia Demokratike të dalë vetëm me listat e këshillave bashkiake. Sipas kryetarëve të degës të Tiranës, ata kanë kërkuar që kandidati Tiranës të jetë në fakt një prej deputetëve të qarku dhe janë shprehur kundër dhe se nuk do të ambështesin fushatën në rast se kandidati i Tiranës nuk do të jetë një deputet i qarkut. Nga ana tjetër dhe deputetet e qarqeve të tjera të vendit janë shprehur pro kandidatëve në të 61 bashkitë të vendit dhe ata shprehen se nëse Partia Demokratike do të shkojë vetëm me listat e këshillave bashkiake në zgjedhjet vendore të 14 majit, ata nuk do të ambështesin fushatën e Partisë Demokratike për zgjedhje. Me sa duket të krerët e degëve të qarqeve të vendit janë shprehur kundër mendimeve që deputetët e mbështetës të Enkeleda Libeajt kanë patur gjatë këtyre mbledhjeve të këtyre ditëve të grupit parlamentar dhe kryesisë së Partisë Demokratike. Ndërkohë që vijojnë edhe mbledhjet maraton të Enkeleda Libeaj në këto momente, ai do të zhvillojë dhe mbledhjen e kryesisë në cilën do të marrin vendimet finale dhe vendimin që Enkeleda Libeaj do të marrë për listën e kandidatëve në zgjedhjet e 14 maj. Gjithashtu diskutimet kanë zgjatur rreth 5 orën, ndërkohë që mbledhja me kandidatët që ai zhvilloi gjatë orës 5:17 në fakt edhe pse ishte parashikuar që të niste në orën 15, Mola, ka pasur diskutim të një ditë më parë në kryesinë e cila është edhe organi përfundimtar që do të marrë vendimin për mënyrën se si Partia Demokratike do të dalë në zgjedhje. Ka një, nëse mund të themi, projeksion për votën në kryesi, pra ku është shumica për të dalë në 61 bashkitë, për të dalë vetëm në disa bashki ku gjykohet se kandidatët janë fitues, apo për të dalë vetëm me listat e këshillit. Pra ka një lloj llogaritje qoftë edhe në diskutimin e gazetarëve se si mund të shkojë kjo vendimarrje. Pra siç po thoja Everest, një pjesë e madhe e deputetëve mbështetës të Enkeleda Libeajt janë shprehur se duhet të shkojnë vetëm me këshillat bashkiak në zgjedhjet e 14 majit, ndërkohë ka qenë dhe vetë kryetari komanduar i Partisë Demokratike, i cili është shprehur se mënyra më e mirë që Partia Demokratike të dalë pastër në zgjedhjet e 14 majit ka qenë që të shkojnë në të 61 bashkitë e vendit, por mbetet për tu parë vendimi final që do të merret pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike. Mirë, Mola, faleminderit.